on this day. 26 maj 1907 është ditëlindja e legjendës së filmave western John Wayne, i njohur si The Duke. Ai ka fituar dhe Academy Award si aktori më i mirë. Ndroroi jetën në vitin 1979. Këngëtarja muzikës rock Stevie Nicks ka sot ditëlindjen. Ajo mbush 74 vjeçe. Nicks theu rekordin si artistja rock më e mirë nominuar për Grammy Award. Sot është edhe ditëlindja e Lenny Kravitz, këngëtari i njohur lindi më 26 maj 1964 dhe sot mbush 58 vjeç. 26 maj 1966 lindi Helena Bonham Carter. Aktoria e famshme ka interpretuar në filma si Fight Club apo The King's Speech, gjithashtu shfaqet tek Big Fish dhe Cinderella. 1975 lindi Lauryn Hill, këngëtari e Fugees, fitoi dhe një Grammy Award si Best New Artist në 1998. Famën e mori me këngën Killing Me Softly. 1979 lindi Ashley Massaro, mundësi amerikane dhe njëkohësisht modele, njihet për performancën me World Wrestling Entertainment, WWE. Fitoi WWE Diva Search në 2005. Scott Disick, mbush sot 39 vjeç, i lindur më 26 maj 1983, fitoi famë me përfshirjen në reality show Keeping Up with the Kardashians. Gjithashtu bëj njohur me marrëdhënien e komplikuar me ish-bashorten Kourtney Kardashian.